Quando tu vira, quando que mira mil sarat no game cost viu no Messi. Po as 2 milhões no Resident Evil Pass. Quin am bet. Që ku i kom këtë grun të eme. Na duhet mi marrë krejt që të sende. Në ka hi në kry. Në ka hi në kry veç për thamë. Kur s'lujën e me qica. Po puna për me kry. Sa ma shpejt që të lojna. Në është ta i qes. Nese i gjojnë internet. Infinity ammo. Ose diçka ku duhet tash. Që shke me qitë mapin. Qështu që e mirë. Këto në na duhet. Aha. Këto në... Sot diçka mirë. Hajde zë... Qërë ku kjo? Ota! Kuku qam ka tute! Ku qam ka tute! Ku altia mërë? Altin mërë mërë? O, hec! Hec li altin! E që na mytën! Qeni e nuns! Kuku! Shpejt! Qëri ton këta qenë? A bën me hyrë mërë vla unë e shtu dika? A veç duhet me hi në luft gjithë qysh. Kuku! A ka më farë bure me kërsit? Hyp! Hyp! Qa ashtu, qërë ke? Aaaa! Ta shë shala së mundën me hyp që ta po, a! Nelt! Qka të zhujt kjo, që ku të kohta? Ik më e! Ka jeti! Flutur pa lidhje! Iii, që mi ka shti jetën që jo! Një me! Mundë me bot diqka, që shtu që e! Veç duhet me dit ka jon! Mere! Ngani! Shumë ke e gjujt me bombës! Fakta pa lidhje! Gold. Që ku janë e... Mi kanë shtijetet. Falë një kanë njëra që po blokon kjo loj si për shambull që tërë kur dullin që ta qërë. A ke mu diçka farë bombe, diçka. E, qa ashtu. Tash. Do në me provu na. A? A i djegim? Tash, qa ashtu. Edhe një mbeti. Edhe një qenë si luan po ka. Ju ka hop. Në lanë qertë pa horën pa kur zhojqë. Mos i rritë shumë. Mos i rritë shumë. Ndohë që i kem pastru krej të gjitha. Jëm ka e një edhe dikon. Pse më rëdo. Ka është kjo. Ko kanë shumë mëre. Ti marrë qëto armë qëtu shpejtu ne. Hyp. Hyp nërë. Së bëj kam hypë tona. E? Rëti që aty zëmërem! E të cikë pishtujt. Po duf ka kështu me ikë. Së kemë që ka me bo, duhet me ikë. Mos për na vinë që ta. A duhet këtu di ka poshtë më shku. Kusa qeni, që ka bot mërë këtu, me dhe të pluma që me bo, e të kështu të jypim na, po provoj me këty prej këtu i të tje, nel,
Na šta što bon? Ča što? Taš? To muži biti pošto? Aaaa. Kaj ne bevego? Kaj ne municionem zi? Menan pljuma da nam ještri pošt. Ti će? Ej! Pite mu ne? Bra. Ti naš kaj je ja? Jesi si tu? Aaaa. Riziki keće kjo. Čitaš jom šu već kom ho grbuk. Pikap, që po bëjt atë dritën. Pse une me marë dritën. Ku po nashtin që kjo. Ma pashtu kështu s'ka. Na duhet. Aaa, jo mirë. Jo mirë tona. Që një energji, shu. Energji ma shumë se në kek. S'kem qka me bo. Këto e kombinojmë me qëta. Këta e kombinojmë me qëta. A s'po muj ka une me marë, s'po muj shna me marë armë. Veç dritën për duf ka me mbajt. E cëpra zemër nuk nalëm. A ki pluma ti? 5 pluma, që do me bëti me 5 pluma. Meri qëtu. Qëgjë. Meri qëto. Roma shpinden, jo me marru me zhilet. Po me mrujt kështu, hadi tash. Po do shi me hi di ka nuj. Po s'ku du mund dalë qëtu. E cëto una pak zemërët. A o të arda i budala. Ta qita dritën. Ajj, une tash mi aqit dritën, ik ta! Ik, ik se zëna mu marrë me ty. Qërë sa njerë i këtune për kanalizime. O! Qa ashtu mbushëm, ri gati babes. Se s'pëdima s'ka me... E tja, ikni. Ku me shku tash? Ty bendim shakaj më të shku pasha, zotër dhe që më ka ngaj. A, që një dritë. Lift! A të shpek. Shpecen. Kuku! Po të ma qelë tash kjo derën, po... Qele mërë ma shpet? Qele ma shpet se jongra? Aha, më hongre! Ik, që është atë derë? Qka më më vesh vla për i rizikit, rizik qëtu? Ik, tash ti këtu kena drita. E që tunel, qëva? E që zëna u marrë me këta. Kjo është kryrja e shpejtë Resident Evil 5-it pa dit ku do në me shku. Full. Qa është zëmër? Mytë mi ti shpirt jemë. Ku qa po të bëj ka shuti e...
Adică domn me drept, tie, tie. Să veti nici tu, mă. I bonem dobro si po... Aaa, jel shu vashina. Po qysh po shiet s'mundem kur zhjo me boqtu. Bra. E t'zame po n'gjitem na nel. Më smere me këta. Ce reșta e? U, ca sapi merca e. Nu dea duhet këtona. Iq dea duhet këtona mre e aranat e mi. Push mërë dhe. Dea. Po vala, po duf ka qitona mdohet. Merë. Hec. Open. Hec shpir. A, këtu i mëneve. Për pak e. Saving, saving. Shkum këtu këqërëni. Jëm të lujtë qëta për qef. E di si u pëlqen, për dona me kryjtë sa më shpejt. Po, mos su mërzitni. Su në kom qef horror, ma shumë se me lujtë se cilën loj. Resident Evil është loja ma e mirë se kom lujtë deri qëtash po menoj horror. Prej zvoglimit e deri qëtash në ketë mosh. Veç në Resident Evil kom lujtë në ka pëlqy. Kur të pëlqen i loj që i vogël të në non stop e vazhdan. Gjithashtu edhe Metal Gear-in ka pëlqy. Edhe me ta kom lujtë. Dejmë 5 pjesë e këmë kalu, 5 pjesë gati në gjysë. E këmë qua dhe këmë dëprejmë PlayStation 3 pa ta shqit 3-shin. Po tash, në pas që e këmë që të Resident Evil ta krymë që të 5-shin. Që dikush pluve ka qef. Ne e krymë 5-shin, e krymë njerë e 6-shin. Kuku. E mur kjo. Qa ka du më ndohë tash? Ha? A po shë di qka? Kem të kopë që to po iki. Qërë që të fa recepti në dresë në farë torte? Hada, Venisja. Me njerështë. Prej të është zemër të mbushëm na. Me kombinu me qëta, edhe pja bojmë qështu qët. Para se me... Pe kombinujmë me qëta. Edhe pe marim qës, s'kena kushtë tjetër. Mos kërë asisht qëtu. Qa ka botë më vëtëm kjo lukti ka? Që që sa po gjuni? Qa dore ti? Ku shkoj ma qaj? Prema, prema! O! Besom një s'ka gjoh ma keq. Pse që stiki mu të nalë. Kur jetë rruj që si lojna. Që që? Sa shpirë t'a vloj i patë ti? Prema bre! Shkojmë në eltë, mos kemë harru diqka. Nuk duhet me lunë. Po, diqka shtona. Snojpi. Po, mëre.
Ai chem stat pluma sniping. Tona na kisha erdhen. Merë dhe qëto. Së bëj ka me dalë tona. Po duf ka poshtë, po dru me hi. Ja fusim na pishtuj. Po këshyrim ka të gjuj qaj. Që ku po kop pluma. Po prikoj të ka gjuj qaj. Qëraj. E paska një pauz. Merë mu zemër me këto ti. U bo luft të keqe qëtu. Pse mërë së ka dënë me... Hinë mëre! Mëre buda litë! Ves ta që kapi. Huuu. Për gjyë se ka honë vërështëri. Hedë zemëre e joystickin e në nëstat. Pse mërë vlo së kam... Si ka dënë me gjujtë. Gjujke e ndrejke. Qysh me mashtru une qëropet. Që ty di ka ështaj. Ta shmare taj. Oha. Qe ka kape. Pesh me ka një, a? Që këta e kapin boli edhe nuk e vrajti. Ska mu pluma, hecem. Së dhët me haru kur gjohesh. Fajm derit. A di qka, po shkojmë na shpejt që shtu që mos të mire me ta vesht kru në pak shtu. Ecë mos të mire na une me ta shumë. Zrebet. Ecë. Qare kjo qëtu që u punë. Ja marim shtu. So keqik. O, po bëjka edhune me përdojrë sësi. E së nëllëte. Pas ka sende qëtu sot dush. Po ndinë këta haverat. Qërë gjësi kjo petë? Tash mos përqohet. Se mërë vla. Hadi tash. Ftyra, ftyra. Vazhdojmë qëtu. Flej, flej. Qysh tu diqka po vizlon. Në është të nësi. Qa me bo mërë vla, qka me tjep unë ty? Që është të që? Meri shto. Ajo në qëto për... Për snipe, bravo. A të kanë jere po blokon, po s'kom qka me bo. Nuk i kom fajt une. Programi i nxjirimit. Se nuk jom të nxjiru me program, zakonisht që nxjiroj gëtë anë. Po me një tjetë të qëri plumat snipe i qëto.
Rosse është aty. Checkpointi, checkpoint. Na me checkpointi na. E, ca duhet. A duhet dika me zhdryp që tu. Po këtë cenë poshtë që ashtu. Mos na. Mos na sulmon. E tash, dikush duhet me hyp nelt. Me shku atje. Mirë. Mama e. E tash ti zemër duhet me hyp që ti qenë nelt. Os. Hade. Shku nelt, tash kjo duhet me shku dika nelt me ma. Që ku e kanë gjujtë. Hajde. U që e ka kopshin. Shumë zor po desin bre. Qikur ta qoj, qikur ta qoj. Në mushkni ti unë kësha. Në duhet mund gjithë qështu që të nëllë të krejt. U, ma mytën që të qikën e i. Se për ma, në gusni femën ju, jo. O, në kësha mamen. Kuku! A ti që ka zemërë? Es i kimi na pishtujt mëso ma mirë. Me pështu bëthëna. Full ju. Ade, ade, shty, shty, shty. A duhet poshtë ashe ku. Ja veç mi largu. Edhe këtu checkpoint. Merallo, mre. Kombino. Ajde. Asë një gjallë zë në melonë. Që ku në të arë dhe do. A, shëtë goni jo baba për me të kvillë. Qëre, qëre. A gjundi bombe, a? Merë një dytë qështu. Ma që po gjundi bombe. Aja i u mundu mu... Mu zhalu. Që një sa plume i snajpi te. Një, dy, a ka mo. Qërë po kjo. Nuk do në melon asë një armi. Në bas. Qa ashtë të qërë zemre e me. Shkojmë të nëjtë i tash. Ka dale. Muzika pëse po bën hala. Së s'po qëtë sot. Qa jo mu. Së kam i në kryjnë. Qka me dhonë më vlonë ty, që to kombinim me qëto. Qërë qërë? Në këthiz, krejt plumat në këthiz. Ate në ftyrë pak. Flej, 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 flej. Ondrat bukra zemër. Ate dhe juve t'i prej që tu që. Ale ko... Qa ashtu? Kse u tash? Mere edhe po hecim. Ha. Mabre kontrolerin. Aha, Batmania ka vjen. Vesht mu kputen. Që a ka vëmë kështë e persu? Ha, pas kam rënda diqka? Më do këtë se posh diqka më rënda. Ma, më së afro aty. Më së afro se rizikë shumë është për jetë.
А, у тебя два лова. Че, хочешь тут? Ага. Ia, putaș! Unde mă mor me ty? Kur gjos, s'pa në mbet, po veç mi... me hongër edhe qëta. Po më mshe vla që tu edhe mi afut minat, pëse minat më vla që tu. Që që kjo po jetë? Që që ka në vjen që tu? O, gjistik! Shkel min, shkel min. Po duf kam ja qit minat. Hojni. Po s'kom ven, mërë vla. Ka dole, ka dole, zemë. Ka dole, zemë, tash në ti qesi minat, se paska sa dush. A dhe ti mbas neve, që të që e? Tash, une e qes një minë qëtu edhe i mbrenda. Hajde, hajde tash, hajde tash. Jo, atona ej, ploni, s'ke ashtu. Atona, hajde. Aja shkeli jam budok, aja shkeli a une. Kjo, kjo shkeli. Po shkojmë ta marim edhe një pashtet. Min. Ja qesim. Po qëka është ma e keq. Hajde. Hajde, hajde. Ecë, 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 ecë. Ecë, ecë, ka une, ecë. Qa ashtu. E ngjitë dhe bluma. Shut, shut. Po mamëre, nuk mundet ju mu marrë, qësht dan ju me mu, po qësht duhun e merna me juve, edhe plus gjestiki po mnale. Kjo su duft kjo me provu qët, qët special temin. Që unë gullë, bra. Pime që ta. Monstruma si kur mos me kohen heqe ta Batmana. Kjo Batman kje, po verzioni 2. Që që ta është po vinë. Po ndo po më dore të gjestiki të lujte. O, veç mos më thuj se ta është duhet në qëta mu ka pune. Me gjujtë. Që të Golinov, diqka, nuk o kjo Golinov? U kry, u kry edhe kjo pjesë. Hi, hi, saving. Shoku më rëmendje se ju ka pëlqyer që kjo video, mosër më bo share, like, comment, në normal, vazhdojmë. Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në e kalu më shumë e thjeshtë, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në ajonin prej logove. Unë du me pasë a ju ka pëlqyer që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem.